어디 어디? 아니 도끼. Tu lidhesh Shkëndijën, do të thonë është një privilegj shumë i madh, po njëtën kohë gjithashtu është edhe një përgjegjësi shumë e madhe, për shkak se bisedohet për një ekip me ambicie shumë të mëdha, si nga ana e pronarëve, si nga ana e publikut, kryesisë klubit dhe gjithëve. Ne jemi duke punuar 4-5 ditë, do të thonë, për përgatitjen sa më të mirë të ekipit në ndeshjen me Cilexin në Kratov. Unë kam besim se ne do bëjmë maksimumin atë ndeshje dhe normalisht duhet të futemi në një seri e cila do na sjellë rezultatet pozitive. Normalisht Shkëndija gjatë gjithë kohës do insistojë që të jetë dominante në lojë, do kërkojmë një lojë ofanzive dhe agresive deri në fund dhe mendoj se loja e tillë do na japë rezultatet dëshiruara.